Zashur Meq, ashtu si që premtova në fillim të këti emisioni, sot dhe të kemi kënaqësi që në studio të kemi Pravera Hysenin, e cila është njëra prej astronomeve të para që kemi në vendin tonë, një vajzë e re me ambicie jashtëzakonisht të mëdha. Ju keni pasur mundësi që ta njihni edhe më parë Pravërën nga bisedat të tjera të cilat kemi realizuar sa në formatin online, po aq edhe në studio. Pravera, kohëve të fundit, me tekst të veçantë këtë vit, ka qëndruar pothuajse pjesën më të madhe të kohës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ku është duke vazhduar studimet për fushën astronomisë. E kemi gjetë këto ditë që ka ardhur në vushtri dhe kemi shfrytzu patjetër mundësinë e parë që ta kemi në studio. Pravera, faleminderit shumë që je sot këtu me ne. Faleminderit shumë për ftesën e dhënë. Po e mendoja prej nga me fillu këtë bisedë me Pravërën, me folë për këtë vitë si ishte, me folë për sukseset, për planet, për vështërsit, por mandej thashe disi, po kthehem diku rreth 5 vite më parë ndoshta, mund të jem edhe gabim, kemi pas një bisedë, e kujtoj Pravërën shumë më tre në moshë, kur po flisnim për klubin e astronomëve të Kosovës, për një grup të njerëzve që janë të pasionuar mbas hapësirës, mbas astronomisë, por që realisht kishin përkraje minimaliste për institucionet tona. Dhe po du me u këthy pikrish në atë kohë, Pravera, për me vazhdu rukëtimin tënë, mandej deri tek fakti që sot jeni pjesë e konferenca më të rëndësishme të astronomisë, që zhvillohen jo vetëm në Evropë, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gjithandej. Faleminderit edhe njëherë, po para 6 vite shtesh, një nartë vite 2015, kam themelu organizatën astronomisë, Astronomia Autriqe e Kosova, bashkë me profesorin astronomisë Emilem Rëshiti, Ramiz Beqaj, edhe një numër tjetër të rinjës që jemi pasionant të astronomisë dhe kemi fillu ashtu në mënyrë amatore me disa teleskop që i kemi siguru donacion nga organizatat të ndryshme ndërkomtare edhe për mes këtyre pajisi optikeve jemi mundu që të realizojmë aktivitetet shumëta edukative shkencore në shkollat ndryshme të Kosovës edhe t'ju afrojmë qytetarve një mundësi që të vrojtojnë trupat qelor, diçka të re që në Kosovë nuk ka qenë më herët edhe kjo ka qenë me të vërtet një hap e rëndësishëm pasi që asnjëherë nuk kemi mundu që një grup e të rinjeve kemi me realizu një organizat jetë qeveritare që ka më bëa ka që një orë edhe ndërkomtarisht tek të tëtë figurat të ndryshme ndërkomtare që tashme jënë duke në mbështetur maksimalisht. Dhe po du të ndalem pikërisht e kjo, për kundër faktit që keni pasur për kroje minimalisë dhe realisht vazhdojnë edhe sot të keni sa kam informacione, bashkë me ekipin të në, po e them disa të ri, të reja dhe profesorët po ashtu, asë njerë nuk jeni ndalur, Pravera. Kujtoj teleskopet që ju vini nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga shkencëtar, prurjet e njerës dhe shumë të rëndësishëm të kësaj fushën në Kosovë, të cilët shpeshherë dhe nuk e dinim se kush ishin, sepse informacionet ishin të pakta për këtë fushë. Me një fjalë, vazhdimisht keni vazhduar që të këmgullin në faktin që pa tjetër këtë fush të abëni më të njohur, më të dashur edhe më të rëndësishme për ne. Pa dyshim për neve të thotë sigurimi i pajisive optike nga kanë dimu shumë, pasi që pa teleskope dhe ne këshim pas problem realizimin e shumë aktiviteteve, dhe thotë kjo ka qenë diçka shumë e rëndësishme për neve edhe ju jemi mirë njës të gjithë donatorve që nga kanë dimu në këtë aspekt, mirë po edhe vullneti jynë aspekt nuk ka mungu gjithoherë, jemi mundu që të paktën brenda javës të shkojmë në një shkollë të Kosovës edhe jemi mundu ashtë që prekim edhe pjesë më rurale në vendet ndryshme të Kosovës, që edhe nëzënsve që jetojnë në fshatat ndryshme, ku edhe nuk kanë ndoshta një numër të madhë nëzënsve në përshkolla, jemi mundu që t'ju afrojmë mundësinë edhe atyre që t'paktën kënë diqka të rejë nga aktivitetet të tyre të zakonshme që ndodhën gjithë do detë. Sigurisht kritë kjo ka pas një efekt, po besë shumë mirë. Me të vërtet shumë edhe... Kujtaj ato të bimet të mëdhat njerës, afer teleskopave të duaj. Kemi pas shumë të rinë që kanë dashme u antarësu në organizatë, pasi që kanë vrojtu në teleskop të dhe ju ka dokë shumë interesant dhe të të vrojtimi edhe i gjithë aktivitetin në fushën astronomis, edhe tash që nëmrojmë bi rrëth 200 antarë që jemi të gjithë në baza vullnetare, edhe kemi pashtu antarë që kanë qenë organizatë dhe nga pasioni i madhë që kanë pasë për fushën astronomisë, kanë vendosë që edhe të vazhdojnë të kryojnë studimet në fushën e fizikës, apo edhe të astronomisë jashtë vendit që kemi rastin me Bujar Mehmetin, i cili po ashtu ka qenë fitues i bursës me shumë gati $1 milion Amerikan që tash është duke studiu nëse nuk a bëjnë në Hungari diku. Është një gjë shumë e mirë. Dhe kur jemi tek studimet, 2020 shumë njerëz e kanë cilësu, vetëm brapsh, vetëm ka prishondrat, vetëm
na ka mbyll, por realisht, prej asaj që kemi pas mundësi me pa, prej angazhimeve që kam pas pranvera, unë do shta mund t'jeme dhe gabim, por mund t'a cilësoj këtë vitë që shumë sukses shumë për ty pranvera, për faktin që fillove studimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kalifornijë nëse zgaboj, më pas gjitha ato takime, mbledhje për cilat do doja dhe t'flasim më shumë. Është shumë e vërtet, pasi që ky vet ka qenë mbrapsht në një performe edhe ka ndiku tek secili person tek fëmijët më të vegjël. Mirë po, nëse e shoh nga ana e sukseseve, mund të them që ky ka qenë njëri ndër vitet më të suksesshme për mua personalisht, pasi që pikë së pari jam pranuar do të thotë në një universitet të njohur në SBA, në Universitetin e Kalifornisë në Santa Cruz, që të vazhdoj studimet master në shkenca planetare për studimin e sistemit diellor dhe të planeteve të tjerë. Mirë po, përveç kësaj që ka qenë njëra ndër ëndrat e mia që të arres deri në atë hap, po ashtu kam kryer edhe shumë udhëtime të ndryshme rreth botës, do të thotë kam qenë faktikisht duke kryer një udhëtim rreth botës ku më pas për shkak të pandemisë është ndiku edhe pak udhëtimi im, pasi që është dashme ndërprej pak më herët se sa që e kam pasur në plan. Mirë po, për shkak të pandemisë po ashtu kam mbet në Australi rreth 6 muaj, që nashta nuk ka qenë vend i keq me mbet në atë kohë, pasi që pandemia është menaxhuar mjaft mirë në Australi, sa që më pas kam pasur rastin me shiu do të thotë edhe kontinentin e Australisë, me shku në vende ndryshme, po ashtu me vizitu observator, edhe shumë miq e astronom që i kemi në Australi nga vizitat tona të mëparshme që kemi kryer atje. Ndërkaq, me qenë se Kosova e kishte kufijtë e mbyllur, planet e mia për ardhje këtu në Kosovë gjatë verës mu ndryshuan, kështu që më është dashur të vazhdoj udhëtimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në tetor këtij viti po ashtu fillova studimet master. Edhe deri tash, do të thonë në fund vitit, nuk arrita më ardhë në Kosovë, nështë nuk ka qenë njëna ndër kohërat më duhura për me ardhë këtu në Kosovë, mirë po për shkak se kaloj një kohë shumë e gjatë dhe me qëras që jam duke kryer studimet, jam e limituar se në cilin kohë mundem me ardhë në Kosovë dhe kjo ishte vetë një mundësi që të vi, të vizitoj prindrit, miqt dhe të vizitoj vendin tim. Kjo më pëlqen më shumë sepse përkundër faktit që po e realizon ëndrën tënde, pjesë e kësaj ëndre gjithmonë janë njerëz të dashur, është vendi yt, është familja. E, kur flasim për këtë, dëshmia më e mirë është jo vetëm fakti që ke arë në Kosovë në këtë kohë gogja të vështirë, kohë pandemie, s'ka ku të shkoj më e vështirë. Më gëzën ti mas e fakti sepse këtë kohë ke pasur shumë konferenca online, konferenca të primatit botëror të astronomisë, dhe kujtoj që nëse cilin prej atyre që unë kam pasur fati të dëgjoj qofte dhe një fjalim të pranverës, është përmend Kosova, është përmend AUKU. Me i fjalë, gjithmonë e keni si synim vendin tënë. Po, kjo është njëra ndër synimet, qëllimet e mija kryesore që jo vetëm unë si person që të arri dhe të të në këtë fush, mirë po edhe ne si organizat, edhe si vend në tërsi, që të kemi edhe ne dhe të të një organizat të tilë, që edhe ne të kryem vrojtime, që edhe ne të jemi pjesë e ekipeve edhe ulëmtimeve të ndryshme që po kryen. Mirë po, ka pas shumë dhe të organizimet të ndryshme të cilat të gjitha jenë bajt online gjatë këti viti. Kështu që kam qenë pjesë e disa konferencave të ndryshme shkencore, ku kam folë dhe të të kryesisht rrëth organizimeve këtu në Kosovë, rrëth zhvillimit astronomisë dhe diri ku dhe të e kemi sjellë ne si grup amator nivelin astronomisë, edhe gjithashtu duke përmendur vazhdimisht projektin e observatorit dhe planetariumet që jemi duke u mundu ta ndërtojmë. Edhe që është pa tjetër për atë pjesë, sepse... Kështu që jemi mundu me promovu sa më shumë që të kemi ma shumë përkraje nga jashtë, edhe në këtë formë kemi siguru donacione këgjat mira rrëth këti projekti edhe për organizatën që për mes këtyre donacioneve për nëndimojnë që edhe ne si organizatë kryem sa më shumë aktivitete këtu në Kosovë edhe ju jam shumë mirë njës edhe organizatës edhe bordit drejtuës edhe profesorit astronomisë sepse unë pasi që kam dalë jashtë vendit të thëtë organizata është drejtu nga ata këtu në Kosovë.
Gjithmonë duke qenë në kontakt njëri me tjetërin, kemi pas dhe të plane të ndryshme, edhe nga larkë shumë nga distanca. Shija fotografitë të cilat ju i realizoni me teleskop në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Universitetin ku jani, dhe që gjitha në kohë reale shija edhe në fanpage-in e grupit. Me një fjalë, krejt puna që është bërë atje në të njëjtën kohë është prezentuar edhe në Kosovë. Komentet kanë qenë jashtëzakonisht të mira pranvera. Po, janë do të thotë platformat të ndryshme që na lejojnë tash të shfrytëzojmë edhe teleskop të ndryshëm që janë të vendosur në pika të ndryshme në vende ndryshme të botës. Edhe kjo po na mundson që të realizojmë imazhe ose të shohim trupa qelor që përmes teleskopëve që ne i zotërojmë nuk mundemi me i pa. Kështu që po mundohemi që çdo aktivitet, edhe nëse i kryejmë secili personalisht, ta prezantojmë atë si aktivitet i organizatës. Edhe në vetëm në këtë mënyrë po arrijmë që ta dërgojmë dhe thotë një informacion ose një fotografi tek njerëzit publikisht që dhe tjerë të marrin informacione apo dije rreth një fenomeni ose fotografie të caktuar. Sa është e vështirë që të realizohen këto imazhe pranvera? Sa don durim, sa don kohë kjo punë, sepse kam bindjen që ato çfarë neve i shohemi që na duken të jashtëzakonshme, sepse mundësinë për t'i parë kemi të vogla përveç rastit kur astronomët ju na i prezantoni, kam bindjen që kërkon shumë durim kjo punë, mbi gjitha edhe përkushtim deri në detajin e fundit. Do shta jam gabim, për këtë bindje më krijojnë imazhet. Për shkak se astrofotografia jo vetëm që kushton, mirë po edhe me të vërtet kërkon dhe tatë përkushtim edhe durim, sepse fillimisht shpesher ndodhë që modi nuk është dhe tatë i mirë për i favorshëm për të shkrip ndo një fotografi, mirë po edhe kur është dhe tatë varet se për shembull objektin në fjallë që donë me fotografu, a do të shije dhe tatë nga ai vend, apo jo, në cilin hemisferë paraqitet, sa përvrejet, sa janë kushtë dhe tatë përvrojtim, a përvrejet mirë, se në qëfar ekspozimi po e shkrep fotografin, e me pasit e marsh fotografin dhe të tëtë me procesu matutje, dhe të tëtë kontrastin, ngjyrat e fotografi, se gjitha këto mirë po, gjitha këto dhe tëtë arrijem për mes teknologjisë që tashme të gjithë e kemi nduar, edhe me pas knatësia me madhe është kur të e ndonë atë imazh me gjithë të të nrejtet sociale, edhe të regon që për shumëll kjo është një mjegullnoj hapsinurës që gjindin ka qmira vite dritë largë, edhe që njerëzit dhe të nuk i kanë as idin që objektet tila dhe të egzistojnë në hapsirë. Mirë, si ke puna e asteroidit me emrin Pranvera Hysena, është duke diçka shumë e veçantë dhe një, unë them një, veprim shumë motivues për Pranvera në veçanti. Po, asteroidet janë një ndër trupat qelor që unë më shumë të dhe të merëm me ta dhe i fotografoj edhe mundohem që edhe fushën që e kem dhe të ta fokusoj në adritim. Mirë po, shpesh her asteroidet dhe të emërohen pas personave që i zbulojnë ose persona tjerë që kanë japë një kontribut dhe të konsideruashëm në shkencë edhe kjo ka qenë dhe të një mund të them një nderë, jo vëtëm për mu, po për Kosovën, pasi që është dash të tëtë asërnëm me votu edhe me mërtu një asëroid me emrin tem, edhe kjo më ka ndëru te i mase, jo vëtëm mu, mirë pa dhe familjen time, edhe jem shumë lundër që një emër ose një person nga Kosova qoftu në qoftë dikush tjetër e kemi dhe tëtë në sistemin tonë djelore edhe tashme për orbitën djelin. Edhe fotët që na i bënd të Pranverës janë shumë bukra. Pranvera, përmend e faktit që për të vendos një emër i tilë është do ashur të mbledhen astronome, ekspert të fushës për t'i japë një privilegj një personi një vendit caktuar. Dhe këto takime realisht kanë qenë të shpeshta për ty personalisht. Cilin do t'a veqoje për nesot, prej atyre drejte ish drejtuesit e NASA që ke takuar e të plasim për njerës të cilët vazhdojnë të jenë në qarqet kryesore të kësaj fushë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ndër takimet me të veçanta që unë i cilësoj kanë qenë ato në Arizona të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku kam pas rastin me taku edhe astronautët e emisioneve Apollo dhe të që kanë shkelën si përfaqen e hënës. Edhe sigurisht ne jemi rritë duke dëgju histori për ta, duke ledzu për këta persona, mirë po
është ndryshe kur vjen rasti me folje dhe me bashkëbisedu me ta dhe mi të regu që unë jam prej Kosovës dhe kemi dhe gju për juve dhe është interesant me folje të me persona që kanë arrit aq lartë. Sa njëna ta për Kosovën pranverë? Shumica aktyne personave kur ju të regoj që jam prej Kosovës kanë dhe gju për Kosovën për shkak të luftës që kemi pas. Shumica personave edhe ka persona shpesher që edhe nuk e din ku është Kosova që duhet mi të regu që ku gjendemi saktësisht. Mirë pa dhe ka persona shpesher që më befasojnë që e njohin historinë e Kosovës dhe që ka ka ndodhë kryesisht këtu në Balkan gjatë dekadave të fundet. Pra ndaj mundohem shpesher dhe të tëtë me bashkëbisedu me astronautët tjilë dhe mundohem që shpesher dhe të të thras dhe të të bëj luti që të vinë në Kosovë. Edhe ma dhe kemi pas dhe të në plan të sjellim një astronaut këtu në Kosovë, mirë po pandemija na i ka ndërprej pak aktivitetin. Pranvera, prej krejt konferencave ndërkombëtare, pjeset cila keni qenë përfshirë edhe atyre fizikë që janë realizu vite më parë, cilën do të cilësoni si më të rëndësishme për Pranverën, pse jo edhe për klubin e organizatën e astronautëve të Kosovës? Për mu vizitat ma të rëndësishme dhe për organizatën kanë qenë dhe të ftesa për me shku në Universitetin e Harvardit për astrofizik ku kam ligjeru për studentët e Harvardit ku ju kam japë një fjalim e me pas ka qenë po ashtu në panajirin më të madhë në botë që është mbajtë në New York ku jemi ftu nga kompania Celestron që ta prezentojmë Kosovën atë po ashtu na kanë dhuru edhe një teleskop dhe tëtë për observatorin e astronomisë që kemi qenë dhe të mjaftë lundër pasi që është një teleskop i sofistikume dhe po presin me ardhën Kosovë nëse e ndërtojmë observatorin. Pra ndaj këtu kanë qenë disa nga konferencët ka të shumë ta që përgjatë 5 viteve nështë edhe nuk më kujtohen mirë po mundohen që dhe të depërtojmë deri të këto vende që ta prezentojmë punën tonë, që të marrim ma shumë kontakte, që të njohim ma shumë shkencëtarë dhe që të munduemi të bëjmë lidhje dhe të që ta ndihmojmë vendin tonë në këtë njërë. Përmendet ndërtimin e observatorit, përbëhen vite që keni fillu këtë projekt, përbëhen vite që ju vazhdani të kërkani ndime për kraje institucionale, por do doja të jem gabim, por kam bindje të furë që më shumë keni marrë për kraje nga vendet e tjera të botës e sa nga vetë vendi. Është shumë e vërtetë dhe është fakt shqetësus që mu më ka ba me u zhgënyu shumë nga vetë qeveria vendit tonë, pasi që është miratu dhe të amandamenti për ndërtimin e observatorit, ato funde asë njëherë nuk jenë aloku dhe të në organizatën tonë dhe ky projekt është mbet vetëm në letër, asë njëherë nuk është realizu gjë që organizata jonë është detyru dhe të të që dalë publikisht dhe të kërkoj dhe të të fondacione nga persona privat që tashme jemi duke mbledh funde nga njerës të ndryshëm anë mbanë botës për mes GoFundMe, mirë po vendi unë nuk është duke në ndimun këtë aspekt shumë edhe është me të vërtet shqetësuse pasi që ne jemi duke ba këtë qender për Kosovën, për të rinjtë e Kosovës. Nuk jemi duke e ba këtë qender vetëm për neve që ne dojmë astronomin. Dhe të të kje qender e ka dhe të qëlimin që mi u hapë rrugë të rinjëve, shkollave të Kosovës me ardhë, me vrejtu, me mësu për astronomin, një qender që gjdo shtet i botës pëthuaj se ka, ndërka që në Kosovë nuk kemi asë një observator, apo asë një institut, apo qender që merë dhe të të me fushën astronomisë, përveç disa organizatave amatore, si që jemi edhe një klubi astronomisë. Pra ndaj, na podojmë e ndryshu këtë fakt, edhe shpresojmë që organet kompetentet, ministrisë dhe qeverisë Kosovës, kanë me uzgju dhe të një ditë edhe me realizu këtë fakt që shumë e rëndësishme me ndihmu një projekt t'ilë. Sepse nuk kushton ku me ditë sa, është projekt jo shumë i madhë. I përbalushëm. Është dhe të të i përbalushëm, kështë që përshpresoj edhe nëse e shojnë dhe të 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 intervjist. Në një pjesë të mjetëve ju veç keni fituar t'i merë një donacione, përmendet edhe më parë. Sigurisht, nëse dhe të të e realizojnë këtë fakt që është me të vërdit i rëndësishëm, përshpresoj edhe njëherë që ta kemi dhe të të mbështetin e tyre, sepse ne jemi duke ba këta për vendin tonë edhe kjo ndodhë vetëm pasi që ne dhe të e ndimojmë një një tjetërin. Nuk mundet vetëm një person apo vetëm një organizat me realizu një projekt të tjilë.
Urojm që të bëhet sa më shpejt, sepse është i rëndësishëm jo vetëm për juve, për klubin e astronomëve të Kosovës, por unë do të ja me thekse veçanë për gjeneratat e reja, për ata të cilët ndoshta, sepse kam bindje që ka shumë në Kosovë që e kanë dashur këtë fushë, por për shkak të pamundësive është dashur të janë detyruar të zgjedhin profesione të tjera. Nga Santa Cruz, keni pas ligjërata online edhe me nxënësit ose më mirë të themi studentët e departamentit të gjeografisë. Më ka pëlqyer shumë kjo nismë jote, ndoshta për faktin që ke pasur çfarë të flasësh nga atje, jo vetëm për fushën e astronomisë, por mbi gjitha për këtë pasionin edhe dashurinë e madhe që ke për astronominë. Po, ky ka qenë po ashtu aktiviteti imi fundit faktikisht. Profesori i kozmografis Ferim Gashi, që është profesor në FSHMN në departamentin e gjeografis, ka qenë po ashtu profesori imi, sepse unë aty kam kry studimet bachelor, edhe vazhdimisht kemi pas bashkëpunime. Gjitho vetë dhe tëtë kemi realizu aktivitete bashkëkarisht me të dhe me vitin dhe tëtë me gjeneratat në vazhdim që kanë ardhë, edhe shpesheri kemi marrë teleskop dhe kemi vrojtu dhe tëtë me gjeneratat e re, përveç kësa here që ishte pandemie dhe organizata nuk arrit do të me isil do të teleskop. Mirë po kështu nga distanca kam jap një ligjëratë dhe kësa here ka qenë më ndryshe pasi që në nësa për kam përfundu do të një semester atje në fushën e shkencave planetare dhe pa dyshem që kam su faktet e reja do të gjanat reja për planetet, për këtë shkencë që nështa asune ma heret nuk i kam ditë. Edhe dhe tëtë kam pas një material të ri, informacionet të reja, me nda dhe tëtë me student, jë mundu dhe tëtë me isil disa fakte që nështë ata nuk i kam përmend në fushën e kozmografisë që mësohet atë në departament, edhe jë nda me të vërtet shumë të knaqër, shumë prej studentve më pas më kanë kontaktu që qysh me qenë pjesë e organizatës, dhe kë fakt normalisht që më ka bat lumëtur edhe shumë e falenderoj profesorin Ferim Gashi që vazhdimisht në mbështet edhe jo vëtë matë mirë po dhe gjithë profesorët e departamentit gjeografisë që gjithë doherë në dojmë për kraje dhe thëtë kur kemi ndo një aktivitat. Pranvera, përmendit një fakt shumë të rëndësishëm. Në këtë semester që ke kryer në Santa Cruz, kemë suar shumë gjëra të reja. Gjëra të cilën ndoshta më parë nuk janë thënë edhe nuk është që i keni pasu mundësit i lexoni. Më trego, sa ka qene vështirë për ty që të përshtatësh atje, njësur nga shkollimi balë që ke marur në Prishtinë. Pra, sa ke pasur një informacionet balëshme që t'i qasësht seriosisht kësaj shkence në Shtetet Bashkuarat e Amerikës, duke ditur që është një sistem krejtësisht tjetër i arsimit atje? Po, kjo ka qenë diqka me të vërtit sfiduse për mu, edhe kam qenë pak e brengosur para se të filloj, dhe të të që ka qenë e Afrika se a mundëm dhe të të me arrit edhe a mundëm me qenë e barabart me një student që është dhe të të Amerikanë edhe që ka pas mundësit më të mira se sa unë. Mirë po, kam kalu me të vërtet mirë edhe kam punu edhe jam përkushtu maksimalisht edhe sigurisht që jam dashëm e knaqër edhe mirë ka shku dhe të deri tash edhe vje mirë që jam përshtat me sistemin edhe pa dyshim nuk ka qenë letë pasi që studiosh në një shkencë, në një gjuhë tjetër, në një vend tjetër, me një sistem krejtë që shtëri, nuk është as pak e letë, mirë po gradualisht të tëtë... Me punë gjithë qka bëhet. Definitivisht edhe me inspirim po ashtu. Pa tjetër. Edhe jem da shumë e knaqër, dhe tëtë profesorët atje e din që jam nga Kosova, e din aktivitetin tim të astronomisë, dhe sigurisht unë konsiderojmë pak më ndryshe, pasi që e din që unë nuk kam shku ato vetëm me studiu, po kam shku për shak se kam një pasion edhe kam një shtetë në brapa meje që po mundohëm edhe une dhe të vendin të me që për para për mes kontributit. Tregom, pasit përfundash këtë pjesën e studimeve, ullumtimeve, krejt, a kemi me të pas në Kosovë? Apo do të vazhdojsh të kontribosh nga lartë? Apo shumë herët me bukë të pytje? Shumë pytje vrënda një pytje? E gjitha kjo më varet se si edhe ku më vjen mundësia dhe të të me kontribu për Kosovën, sepse si kurse t'jem këto apo nga largë, nëse me të vërtit punojë, mundë është dhe të të me kontribu për vendin tonë edhe nga largë. Nuk dhe të t'jesh këto pa tjetër që me kontribu për vendin. Mirë po, sigurisht dim që mundësit për këtë shkencë në Shqipëri janë shumë ndryshe edhe për shpresoj që edhe nga largë dhe të të edhe kemi organizatën, mundohemi dhe të të përshtatim gjitha këto edhe që të punojë. Mirë po, si që cekë është pak largë dhe të të, akoma s'kam vendosë, mirë po kejnë varet se si arrijen dhe të të mundësit. Pranvera, unë ju më këtë e filova bisedën për
bisedën që kemi pas 6 vjetë më parë, që ndërlidhet edhe me themelimin e klubit tuaj, dhe po duhet që krejt fund me na e jap një mesaj për krejt rritë edhe trejat që kemi në Kosovë, cilët duan të studiojnë këtë fush, duan të dinë më shumë për këtë fush, por që prapo e the, mundësit janë shumë të pakta për të marrë informacione, për të marrë një uri, cila kishë me qenë parosia juaj? Parosia ime nështë nuk është shumë e madhe, mirë po unë kam paso ndër, dhe të të me studiu këtë fushë dhe e kam djeni një farë forme që një ditë kam e marrë dhe të të mënsia me studiu, ama nështë ta nuk isha artë ke mënsi nësë unë isha ndalu edhe isha dërzu dhe të të dhe nuk isha pënu nga drejt e ma, mirë po jam mundu gjdo e herë dhe të të mësme u dërzu, mësme jap shprejz vetës, mësme hup vullnetin edhe që sot dhe të të jem duke studiu shkincën me cilën une e kam fillu dhe të si pasion, vite më parë, edhe për shpresoj që se cili prej studentve, pejtrinjeve që ka ndonjë qëllim njëtë, munden me arritë vetëm në bazë të të punës edhe të vullnetit tyre. Mos me udërzu asë njëherë. Definitivisht. Prandvera, të falenderoj shumë për këtë bisedë shumë të këndshme që na e ofrove sot. Më po besoj që edhe shikuesit tonë janë kënaqur me krejt këtë çfarë biseduam sot, me sukseset, me faktin që një vajzë e re nga Vushtreja, që ndoshta kushdo tjetër para 6 vjetëve, po ti thoshte që do të studiosh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të thoshte leje se zihen shprehje një gjë e tillë, ka arritë me realizuar ëndrrën e saj në të njëjtën kohë, unë duhet besoj shumë që do të realizosh edhe ëndrrën e shumë të rive e treja të Kosovës që me pas një observator të astronomisë, me pas një mundësi që të tritonë, me pas ama shumë informacione këtë fushë. Faleminderit shumë që jeni një shembull jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe shumë i mirë për shoqërinë tonë. Faleminderit shumë edhe një herë për ftesën. Ishte kënaqësi.